Për shëndjet djema, në këtë video do t'ju të regoj uh, për analizën njës DJPY dhe pësë në mendoj që është sell në javën që vjen Se pari jemi në weekly time frame, trendi është i tilë, pra një downtrend Si që shojmë, uh, një javë për para javës së fundit, uh, sa po të shmimi ka testuar trendline në weekly A i ka rëmë, po për shkak të lajmeve uh, të papritur e letë temi shpimi ka pasur një bullish momentum. Zakonisht, uh, pra të papritura, shpimi këse të për në gjëndin që ishte. Duk i kaluar në deli e shojmë se si shpimi e ka takuar uh, shpimi 195, që gjithashtu është një zonë supply, e fuqishme, letë themi, dhe është munduar një, dy, tre, katër, pes herë Ta thyri, por pas sukses. Gjithashtu, ditët e fundit kemi pasur një bullish momentum, që ka është finalizuar me një bearish pin bar, që gjithashtu dhe kjo është një sinjali fuqishëm momentin që është uh, në bas një bullish momentumi. Deri ta një kemi uh, tre konfluenca, pra themi katër. Kemi trendline në wiklit, downtrendin në wiklit, supply zone e daily time frame dhe sinjalin që është një bearish pin bar. Entrit e mundshme janë të tilla, ose çmimi do të, të bëjë një double top dhe ju do të hyni në këtë zonë këtu dhe take profitin në zonën 107.9 Ose do të vazhdoj impulsin në 4 orarsh, do të bëj një corrective move dhe do, do të hyni përsëri në këtë zonë. Dhe përsëri take profit i për 107.9. Kjo pra isha analiza ime për USDJPY për javën që vjenë.